Na është zhvillu në mandatin për cilin po flet kolegu. Dhe krejt që ka shohim na sot të mire të madhe në Prishtinë, është bërë natë mandat. Preja ti mandati e tuqe, as shesh, as rruga B, as pjesa e ngrotorës, as një projekt i madhe që është ndërtu në atë ko, kur më mandat është ndërtu? Që 8 vitin as kemi pas projekte të noja. As një projekt i madhe. Me cilin projekt, do të del Shpend Ahmeti prej 2 mandateve edhe do të thotë kjo është ikona ime ose kjo pikë mu më karakterizon për 8 vite qeverisje të vetëvendosjes në Prishtinë. Asnjë projekt të madh. Çka është plani jun për këtë pjesë që është tepër e rëndësishme? E para, planifikim urbanistik i Mirfield, sepse s'ka pas planifikim urbanistik Mirfield. Dhe kjo është ideja dhe pse e ndalem planin zhvillimor komunal i cili u tentu me u votu një muaj para zgjedhjeve, e që është totalisht nonsens. Shkoj pa Badovcin. Totalisht nonsens, e shkoj për edhe Badovcin. Qështë të bu Badovci? Ashtë me plan. Badovcin e ka... Shpenda Ahmeti e ka dhonë lenë edhe e ka nalë Ljumir Abdishiku. Po të për thëmë, Shpenda Ahmeti me juve, unë për kabinetit Ljumir Abdishiku. Unë për parimin, unë jem brejku me atës njëse. Problemin e kam për dëslakun e... Ljumir Abdishiku e ka nalë Badovcin. Si ministrë i infrastrukturës në Kurtin e. I Albin Kurtin. Se kurse ka për ministrë Albin Kurtin, e ka dikon tjetër, vazhdo në tutje. Kjo të lashja. Kjo të lashja. Kësha ta, kër largosh prej vetë, për fundon që atje. I krym. Ajo projekt i krym. Që ka doshtë në të pish. Po e zotit qytetar të aktive e ka nalë. E kemi nalë institucionet e Kosovës. Qytetari nuk nalë, po institucionet nalë. Institucionet nalë. Me procedurën se ka orë ma vonë për vend. Edhe ka jetë në projekt i krym. Për dëkës ka qenë rekomandimi për me nalë. Qëtë që jo bashkan gjitë edhe vetë vendosë. Së shështu e. Jo, qështu. Êshtë presjoni qytetar i njësër nga dy persona i cili i ka mobilizu njërë për me ragu. Vetëm presjoni qytetar e ka bëhë këtë mënshme. Edhe për ndalimin e ndërtimi planifikim urbanistik i Mirfield për